Nisim komunikimin së bashku dhe kemi mësi diskutim disa çështje. Në një farë mënyrë nisi sezoni i ri politik, sesioni i ri parlamentar, pati edhe zhvillime të tjera. Temën e ditës, më njëherë temën e ditës në ekran, edhe mënyrën se si është votuar, por gjithmonë theksoj që diskutimin mund të bëjmë shumë më gjerësisht. Ju besim konkretisht, Partia Demokratike në mënyrë demonstrative, Gazmend Bardhi, që është dhe kryegrupi parlamentar të Partisë Demokratike, në momentin ditë nisjes sesionit të ri parlamentar, kur u shpërnda nga punonjësit fjalimi i Presidentit të Republikës, ose më saktë mesazhi i Presidentit të Republikës për sesionin e ri parlamentar në mënyrë demonstrative e grisë. Ne ju pyesim si vlerësoni diçka të tillë, ndoshta është një çështje që mund të mos i kushtojë shumë rëndësi, por do të thotë ose të regonë raportin opozitës me kreun e shtetit, me presidentin e Republikës. Diskutimin mund të bëjmë shumë gjërësisht edhe për kuvendin dhe për çështje tjera, për shumë dhjesht liruar edhe Fredi Beleri me kusht, por edhe vetëm 6 javë burgi kishin betur. Për temën e ditës, në sondaj janë 425 vota, rreth 20% atyrish kanë votuar, thonë që është një veprimi drejt që Partia Demokratike, kreu grupit parlamentar Gazmend Bardhi, e grisi mesazhin e presidentit të Republikës. 73.5% thonë që është e gabuar dhe 6.7% kanë zgjedhur alternative, nuk e di, nuk e kanë një opinion të qartë. Mirëmëngjes, si urdhëroni? Mirëmëngjes, përshëndetje i ndëruar Mandi. Përshëndetje, disa zhvillime të ditës së djeshme, mund të më thuash, ndoshta eksaktësisht mund të përgjigjesh temës së ditës, pyetjes, ju dëgjoj. Po, për sa i takon vizë, për shefin e Gazmend Bardhi me presidentin për ngritjen e mesazhit. E mesazhit që i ka bërë presidenti, po. Që ka bërë jo Gazmend Bardhi, gjithë deputetëve? Po nëse, pra, po them ai që përfaqësua si tyne, po. I Partisë Demokratike. Një sjellje rrugashore, një sjellje pa farë kuptimit, pa si me shenë të minë shkollë, ku ta di unë, i pa pjekuri e madhe për manimin tim. Shko, aji mesaj që zotri që ta themi, aji gjest grisja e mesajt presidentit, ata e kanë quajtur të njanësh, pra në mbështetjet mazhorancës, kana po jo të drejtë, me veprimet saktuara si pasur, se këtu jemi të hapur, du të bëjmë gjitha pytjet edhe të themi gjitha situatet. Aji mesajat të tregonë. Ai, shëndë që tjetë, atë dhja, tha, majtë, aje ka dhe me një mletin që presidente, që ka besua jo, ajo, karike, e ka dhe me një mletin. A, për dhja, për të majtë, për ne që vje partia e dhja, kjo, opozita vjenë pushtet, ba, dhe presat njetin, me shash do bëndim, a presidente, aje nuk o nëj ku shëti si, që mund tja, aje i dalë nga parlament, pra, ju nuk jeni dakord, le temi, me me këta nuk jëmë dakord, por kom një gjënë tjetër, të gazeta Telegraf, një gjënë aty një të kërë artikulli, hështë kriminellet mund bëjnë, kujto, mendoj që mund bëjnë gjithka, pa ju të rilu shërpiku. Besoj, exakt, mund në ndimoj dhe rejtë gjënë nëse ta shohim edhe njërë në ekran, kriminellet kujtojnë se mund bëjnë gjithka, pa ju ka nosur asë një rezik, pra, jeni sakt. Pa. Që do të thotë për ju, pse ju bëri kaq përshtypje? Përmanimin tim më bëri përshtypje shumë të madhe, sepse këta ka 34 vite që bëjnë gjithë që shudojnë në qefi, si politikon, si kur ata që mështesin politikon, edhe si kur këta që i përkrajnë ata njerë që bëjnë krime, i kanë bashkë edhe ligjet, edhe denimet, edhe gjithka. I ka ra puna që ma shumë dënohet një njëri që mund të ketë marrë drejtë elektrike, pa leje. Dakord, nuk jam dakord kur që të merët pa leje, zhjithet, ujtës, dritës, asizion publike, por dhe duhet marrë shumë një që ka vjetë dhe dhonë për elektrike në halë, që sa një që ka vërë njërë. Ka njërë që ka vërë 3-4 vete, e janë gjallë halë në bu, ka qëmë në burg me takësa tona mërë, me shpëzitë tona, orë shokujim, që bërës mërë shumë, po kjo është, në janë presë që prapë, njërë jabë barë, që s'ka frikë në kërkus, barë e së kërkus, i bojnë që atë dorë, grisin, presin, vrasin, spyrit për presidentë, spyrit për kërkus, janë ligjës atila për politikën të për ata që kësjesin politike. Faleminderit. Mëzë më kështë, e kalorë shumë më mirë, faleminderit. Faleminderit, ju përshëndes edhe unë i rojnë një ditë në barë. Mirë më gjësi. Mirë më gjësi, urdëroni, kemi samë shumë mendime, opinione, diskutime, debate, pra në kufitet debate, se nuk kemi se të zime njëri tjetërin, më shumë të përplasi mendime të letemi. Urdëroni. Gjësë, Andi. Mirë më gjësë, mirë më gjësë. Grisja mesajit të presidentë rubrikës është
është kulturë dopt politike. A ka të drejtë, a është presidenti i njanshëm kështu, akuzojnë dhe besoj ai gest kjo ishte. E quajnë notert majorancës, mos gaboj ti etj. Presidenti është i gjithë shqiptarëve, nuk është as i Partisë Demokratike, dhe as i Partisë Socialiste. Ai është presidenti i Shqipërisë. Respekt për presidentin e Shqipërisë. Është një burr i urtë, i matur në kulturë. Nuk është i Saliu. Barambeka, të harroj Partia Demokratike, është njëri me kulturë. Kjo është taman katolari politike mund të qujon. Këta bënë vetë për Flamunoka me kompanjive vetë këtë katolari më falë për ashtu, politike. Okay. Që ka bo vakima, pa të më mësish dakot në mesajit, pa pak të mësjet figur të kejke të gris. Të gris, gazben barbi, mesajit e presidentit. Të e ka vëtu e shkominës e shqiptarëve. Ja, e kanë presidentin, ne votojmë në ku vende, ka votuar majorancë. Ani nuk të lejoj të gabosh, këtu se kjo është gjithë thjesht. Kushtë ka votuar, gazbardhi presidentin. Po? Pa këta e vëta shumisa presidentin. Ne, po, me mënyrën se si funksionon... Ne, a ka votuar shumisa shqiptar, kjo është një ofendimi i madh që bëhet shqiptarve. Jo vetëm presidentit, por dhe shumisa shqiptarve. Kjo është katonari politike. Akoma këta nuk kanë kulturë politike, mërë zëtri. Okej. Nuk di nëse... Në kohën e Babaqenit, kohën e Saliu, ka marru kohën Saliu të Barandit. Ju kuptova. Aja kulturë që ka kultivu Saliu, duhet heqë në mënyrë kështë të prejët. Nuk duhet heqë me një anë, si kësh prejërësh. Mirë, dakord. Kjo është kultura vjetër, mërë kështë. Kjo është buda lojku mëllë, është përshërsi. Falemendere. Saliu ka kultur dhe vjeta, ka tunarije, dhe mba të e përsa ka tunarije. Mirë, të lukëm, pa të falendorë telefonatën, letemi pa etiketime, pa ofendime. Didën e djeshme, sëpse është në qështë e Shqipërisë vërtetës, në i vitet sa ne e kemë të skurur, shumë kushka, një mendimu për e kujtoj dhe mund të ajap, është liruar pra Fredi Beleri, ish kryetari, këshumë në dithemi, ish kryetari zgjedhur i bashkisë Himarës, me kusht 6 javë për një muaj gjysëm përfundon dhe letemi gjithë dënimin që mori, por ati në Himarë u pritë me të vërtetë që si herome, flaka danet, i rritjerë, nëse mund të keni një mendim, që mos harojmë është zgjedhur edhe eurodeputetë. Përshëndetje! Po, shokondi, përshëndetje. Mirë dita, tani të dëgjohemi për ditë, okej edhe keshë, nuk është, por si thona staj në një rallë edhe për malë, por kemi tema ndryshme, kështu që unë ju dëgjoj me kënejsi, unë asë njërë nuk bezdisim, ju e dini. Më thuaj, nuk di këtë diçka për temën e ditës? Atëherë kush bezdisim? Unë nuk bezdisim, ka që ishte, më thuaj. Fillimisht dhe është me të inkuraju sot për dy nërhymje që bane pak a përfare me telefonus atëherë, në mënyrë që gjanët të jenë të qarta. A, ti e dikte, unë besoj jam i sakt, jo për t'i bërë shefin vetës, po i them gjitha gjerët. Po, jenë në rëndë, por jo shpesherë, por gjithë herë për shamull, të kjafi shamull, një telefonu se të liber, isha ka vërra 15.000 vetë. Ema, dakord, dakord. Shiko, ne nuk i bëjmë do të gjyshin njëri tjetërit, se cili ka një mendim, ti ndo njëri exageron, nuk jemi gjukat këtu. Unë... Janë disa hiperbolizime e tjere tjere. Arën të inkura njëri. Po, falemderit, po. Sopër me sotin. Po nuk po dëgjohesh, pra, po më vjen me shkëputit e një komunikimi. Ja, që bëni. Po nuk bëjmë, nuk bëjmë që bëni. Po ja, pra ja, me duart lartë, po dërzojme, si bëgemi. Vio, po. Tu shi pësidin. Brigajtë, si në dinë, si kush është presidenti Brigajtë. Nuk dëgjohemi. Nuk dëgjohemi të falenderoj, ndjes, besoj, e kuptohem një fëqarë që nuk është çështje linjës telefonike dhe plus një bised e bëmë. Përshëndetje, kam komunikimin e radhës, urdëroni? Përshëndetje, mirë mëngjes, Andi. Mirë mëngjes, shkurtimisht të lutëm, nëse ka të bëj me temën e ditës se... Po, temën e ditës, unë nuk dalë jashtë temës. Ja, të kështë jarë, nuk dalë. Dhe unë ju thashë, që këta tani, këj famë shmi bardhi,
do thash do ze post në të bë deputet dhe ja thash sa më shumë të aktivizohet me këtë, ai thotë të ze një vend se un jam i ashtu. Biledh me atë çaj Bledian Koka ja ja putë. Jo, të lutem të mos përmendni me kolege që nuk janë të rritur. Do mbi të gjitha kolegë se Jo, ai tha drejt. Për jo, disa politikanët e rritur mund të thuar se janë të zgjedhur publik, po kolega gazetar po, që nuk jo, i kemi. Bled, shiko. Ju dëgjoj, ju dëgjoj. Jo, Bledi tha tamam. I tha tamam Bledi, unë atë po të them. Po. Kështu që e mori vesh ky bardhë se mori. Kjo që thotë që ai do radh pas duhet për Mendi Saliun që është i dënuar, tha. Kështu që gaz bardhi para kanë qef ajo kjo parti sa ka shumë problematike. Kam një problem tani personal, thimin. Po, ju dëgjoj. Jo, unë po thash shumë veta, kemi çështën e Uanit. Jam ju dëgjoj. Veta që ne kemi një kontratë një mujore me Uan. Edhe me Uanin. Çfarë ndodh? Një veçare. Edhe përfundimisht bëra një veçare. Erdhi puna. Po, janë këto që bën shumë para. Më marrin po ata, thotë do ta po po. Do ta rinovosh? Jo, thash, nuk do ta rinovoj. Dhe unë shkova ja shtetit për një operim dhe ndeta gjithë muajnë djetorë dhe, në më thënë djetorë, më s'ka donëte, në fjallë rreth datës 18 djetorë. Dhe kur erdha në janarë, me 8 janarë, me 9 u paracita, atje dhe shofë që ishe bëkuar, edhe i them, kështu, pa, nuk e paguar djetorë, djetorë dhe pa tjetër i thashun, por kur thot mua, 7.000, zonjë i thash, unë, më ajo kontrata mbaron me datën 20 dhjetor, kështu që detyrimisht nuk kam punë. Jo smoqin. Edhe okay. Më marrin pra në lojë. Atëherë po me datën 10 kam paguar edhe 4000 lekë për të mbyllë. Okej, okay, duhet për gjitha këto shqetësime. Po tregojnë instrumentet për kacë, të bëjnë atë kontrollin e drejtëtirë, edhe ju nuk e di, mos gaboja kepi apo institucione të tjera. Po kush e ka prap këtë po them unë, ose kush po ndihmoj nga ju? Mund ta ketë edhe AKEP, Agjencia e Komunikimeve Elektronike dhe Postare, po apo diçka. Po AKEP e gjeu. Se ka shqetësime. Po besoj tek AKEP. Po tek AKEP unë e kap. Po çdo kush që operon qoftë si biznes privat telefonike dhe të tjerë ka një institucion që e mbikëqyr. Mirë, ju kuptova, dakord, qësimi drejt, falenderoj. Falenderoj për telefonatën dhe mendimin që ndam në studio, pra, qoftë për temën e ditës, qoftë edhe për shqetësime personale që ka gjithë se cili në jetën e tij të përditshme dhe në situata të ndryshme. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Presim një tjetër opinion, vjonit votoni në sondazh.tv, për temën e ditës, Kastrio Gjoni më shkruan, mirëmëngjes Andi, thotë, mbi temën është veprim shumë jullët që tregon egërsi dhe jo bashkëpunim. Okej, okay, Kastrioti përgjigjet edhe pyetjes që ne kishim paka shumë gjithë dy ditës fundit që nga sesioni i parlamentar, prisni, më themi, bashkëpunim, dialog, apo debate, etjere, etjere. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Nadia mirë Andi. Po, përshëndetje, përshëndetje. Në është ta për ma përstej pëse fola, për dhe të flasë për temë, se kjo tema është sëta shumë, shumë e mirë pritur. Të pëlqen, është e mirë pritur. Ma thuaj atëre, brënda temës të ludem, jo atë refrenin që të kemi mësi të marim dhe mendimet tjera, se... Jo do t'ishtë e grejës mesajë, po duhet eliminohet edhe si institucion aja presidents. Të mos kemi fare president, po thua Nikol, se unë nuk do të të ngacmuj më, po të të kuptoj i det. Po jo marë, Shqipëni s'ka president, Shqipëni s'ka kërët gjukat, Shqipëni s'ka, Shqipëni ka një kohë. Pra, të mos kemi, të mos, jo tani, jo, se tani shiko, jo çdo gjë bëhet për momentin, më Nikol. Në më dhe në disa gjëra, ligjë nuk ka sësi që një shtetë mos ketë një president, republikët e tjërë, pavarësi se varet nga mënyra se si funksionon shteti, se ka edhe monarki e tjerë e tjerë. Dakord, por, bëhet fjalë edhe kur nesër të vijë PD-ja jote në pushtet, mos ketë fare president, mos thuj për tani. Prandaj unë të pyes ty se ti je shumë kështu refraktar ose i ashpër më një herë. Unë sa da të gjithë se da institucione që i ka një shtet në botë, dhe të kjetë edhe Shqipëria, për Shqipëria nuk është një... Nuk është e kënë, nuk ka i së dhe të qënë Shqipëri, jashtë ka një kokë, që kjo e këtu e
Mos ja shqiptore e okay. E po ja prap këtu dolën, dakord, ke mendimin tënd, po un thar se do të përmbash prap temën së ditës. Po prit prapë tema ditën, jam do thon, opozita në qoftë se don me dha bon, ka grisa të leta, më sa është do ta grisin edhe si për momentin dëshit ban zgjedhje të reja, institucione dhe krijohet Shqipëria vërtet me institucione. Ju kuptova. Ço ka dorë të kotë s'ka, ç'ka, s'pa, jo s'pak, jo Shqipëri nuk ka. A shikon ti u liru ai Beleri? Beleri, po, e kisha pyetë, edhe për ty e kisha. Hë, si e komenton? Për 6 javë mbaronte të gjithë dënimin, po u lirua një muaj gjysmë më herët. A njëve avokatin, si tha? Po, më thuaj. A shikoj ti se më tha me dënuaj ko, tha me liru. Një frasë foli ai dhe e molën ton horligun e Shqipërisë. Okej. Okay. Ai tha si ka qëtë me dinu tha dhe e lirën. Sëtë Shqipërisë. Okej. Okay. Si deformohet, o andi, si deformohet figura e gjesh ka se jotit. Hishtë në më emni në Skëndar, ma se Skëndar ka luftu më shumë, mos me ilon e emni në Skëndar, po me thonë gjesh ka se jotit. Gjesh ka se jotit, okej, okay. Po, po. Në ka qëtë. A pa dhe si atë deformu, o, në Shqipëria ka, Shqipëria si është një komërdore në përujt e zezat tonë edhe të duhet. Faleminderit, Nikol, mirë, të falenderojt, përshëndes për telefonatën, edhe dje komunikuam, në më dhënë, okej, unë nuk bezdisim, unë gjojme shumë vëmëndje, edhe kur bëni më shumë apo më shpesh pjesë e programit, por atëre të fokusohemi të disa çështje konkrete. Urdhëroni. Vjone të vëdhoni në sondaj për këtë vë, kush ka të shirë, pra Partia Demokratike, Gazmend Bardhi, kreu grupit parlamentar, grisi një mesaj të presidentit Begaj për sesionëri parlamentar, si e vlerësoni dhe të raporti, pra po leteni qëndrimi opinioni që ka opozita për institucionin e presidentit, apo ndoshtë edhe për zotin Begaj, nuk di personalisht, po mësak për institucionin e presidentit. Urdhëroni. Po këta do t'je gurmandi, akoma me Begën t'je me Bardhin e me Zapur, pa e kemi sa ko kanë që bëjnë të lojë në to. Bardhi, futu andë i lidhë pol me njërë në pol me tjetë në këllatë. A turpë me përmëndë më këta përpurë. Ta duhet kishin një ku shumë shpejtë. Po? Êshtë turpë, e ku pëdona për është turpë, ti përmëndës më këta. Po ka në i duta më këta shkaturonë vëndin në përmëndë. Po qëfar, zotri, qëfar duhet bëjmë, qëfar duhet përmëndim? Se Bajram Begaj është president Republikës, Gazmend Bardhi është deputet, por dhe krye grupit parlamentarë. E të rejtja i druga gjiu, e këmë në afirmonë shtu, pa kështu ofendime të rrë. Me qëfar duhet merim e dere, në thuaj, qëfar duhet ndodhë, me qëfar duhet merim e... I sa qaj druga gjiu, e pimo vla, si punë e duane, ka në gjëja. Okej, okej, mi më dekor. Inshallah nuk u mere era këto zgjerje këti populli, se kur sot ndonjë hera e dritë i klapa, ndoshta është mi mirja, për ndoshta është mi keqja, për nuk e njopim. Po ka një diçka që këta 4-10-4 vjetë që e shkatruar më, e dojgjën. E dojgjën mërë, nuk thosht e kotën me rogjore, që armiku, mi rezikëshëm është armiku i bërënqëm. Ndoshta këtë gjuar që se tje i rikë. E kam gjuar, po. Armiku, mi rëzikshëm, është armiku i brëndshëm. E ose, a i jashmi del e përbalë, ose këtë hapa srave. Isha lasë të mërë mëndja erën, sepse shkatruon e dojgjën, shkuon në rininë. E po bjena si kanë të kanë. E nisët pak edhe një mesaj, du më thëmë, për popullin, për qytetarët, për zgjedhjet arshme, po se përfunduat më zgjedhjet. Isha lasë të mërë erë koka, që do të thotë, se do të avuajnë. Që do të thotë, që do me thënë isha lasë mërë erë koka. Ja ta fe mund. Po, kjo ka futuru rejtjen mërë, nuk shikojnë njëri tjetin si armik. Atë gjonë, a shikojnë, i e gazetarë. E kuptonave, më bëri për shtypje, isha një ditë në Prizren, e më ishë ditë të gjithë të qeshën më andë jemen, të gjithë të qeshën më për ditë shtunë e djelen për lokale. Bashkë, e kuptonave, kooperativë, kur i thonë një fjallë populore. Kur se këtu, po ku shikojnë e shtu më andë? Të ngrysur gjithë, të trishtuar të gjithë i ku busqesh. E katëroj, dhe gjithë, unë i kam vënë, andë të lutem, unë i kam vënë reksaj, punës e kam pak moshë. Kur kanë ardhë, kanë prishur, kanë punu në njëzin, atë jemë leprake, kemi qenë 7 repate, 200 punëtorë. E di ku që thonë një njëzin të hedhë shumë rrugë 200 punëtorë? A e di ku që thonë? Pa të edhe shumë. 200 punëtorë, 200 familje.
700 persona. 7 reparte më burr. Po 7 reparte. A e kuptove tani? Merre me mend tani Shqipëria aq është. Ky shkatroi të gjitha. E shkatroi Saliu. E filluan nacionalin me çanta. E kujtohet ju, e filluan tregtin me çanta, erdhi Rion Velia e shkatroi tregtin. Ta po e varrosin në vend më burr. Po zotri, ta duon var, ta duon djegur me napal atje ku u hodhën. U lirua dje që ne le të themi, kemi dashur, s'kemi dashur, kemi diskutuar se u bë çështje shumë kryesore. Fredi Beleri u lirua një 6 javë para kohe. Është kapitulli mbyllur, s'duhet merremi më apo si e pat gjithë atë histori. Po, jo, po Fred Beleri, ma. Oh, ti e shkoj humor apo më humar me atë më? Po, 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 humor, okay. Mirë. Ore, shkoni në Thuman, shkoni në Thuman, hapni rrugën atje se është e gjithëve. Mhm. Shkoni në Thuman, hapni rrugën i thoj. Jo, ne jemi. Ne si media jemi tek çdo protest, tek çdo gjë që ndodh atje, jemi dhe kemi. Lutem, o të lutem, bëj thirrje të gjithë dhe telefonuar për mëngjes, ti dhe ata të tjerët, e kupton? Qofshin, e kupton apo jo, me fjalë se këta janë, o, e di si thosh të njëri, thosh se unë për partinë, thosh se e kupton apo nuk e, e nuk e sa budalliqe që mos akon. Okay. Po, duhet me ungrit, edhe duhet me ikë në Shuman, të hapim rrugën o vlla. Mirë. Po pse më vlla ti dan voru ndani e ka të shkojnë në Shkodër? Pse? Pse më vlla, pse? E kupton apo? Për këtë hyri dalje, do të merrem. Hyri dalje kërkojmë. Po nuk i kapëm gjërat një nga një me radh, një nga një, të gjithë një nga një çështje. Ka shumë. E kupton, ne i kapim në mënyrë të përgjithshme. Jo, të kuptoj, kuptoj. Për hir të vërtetës ka shumë, ë. Kto që u përmendët, po duke nisur tek përditshmëria, pensionet, çmime, shumë të tjera. Faleminderit. Faleminderit për telefonatën edhe për bisedën e sinqert me zotrin pa tjetër. Marim tjetër opinion, urdëroni. Urdëroni, për shëndetje. Mirë mëngjes, o anë mëngjes. Mirë mëngjes, mirë mëngjes. Si e këdhirë, si e këdhirë, themi nga në tona. Se më duke ke jo shumë entuziasë, kështu e thashtë ju përësi. Po qatë të lenë një kodë, unë se të gjoha një të flasi për pensionin, nuk e të gjoha një të mos këtë president, aq shumë ndikohesh sa mërzitesh nga Nikola. Ti ke mendimin tënd edhe të tjerë. Pse ndikohesh kaq shumë që të mërzitesh nga Nikola? Se si u kapë Jori, mos ndikon fare. A se ofendoj, a se bej. Patjetër. Po ti. Për sa i përket krizës të presidentit, ai janë të lidhur, janë të ashtu që krizat tjetër krahë vetë. Pse se për te isa unë bëllë qështja e dosja e një metës e tjetit nuk ka shumë më shumë vëqik ta. Ose nuk kemi ndjes, po nuk kemi pyetur, këtu sezon politike dhe tjerë, po nuk kemi pyetur që mund të shtrojmë si pyetet tani së bashku me të tjerë e ndidhë në vim. Por qëfar presim ka ky sezon i ri nga drejtësia? Ose e harruan pak së pak, po qëfar presim edhe nga drejtësia? Po drejtësia që në bej drejtësia, dhe isa në bëllu jetë e ja... Në thuj? Në Ilirë Medës do në bëllu të Saribe, isës do në bëllu të tjetërit, nuk stabilizonë do të këto vrasje të qyqe të këtë. Unë kam të në që, nuk është rrë, po që, se dhe ma se dhe gjojnë edhe familjet që kanë vrane, kanë prejë, po që, edhe nuk vritën e, po të vrasi, tre vetat vrasi shteti, nuk kam meri. Se të dhej, do të sushti vrasë, mua ti, po, do të vrasin e ty, po se, bas një jave, dy jave, një muje, betë gjyqit vrasin, edhe, kështu që, ku se i thotë unë, dalë, bej, s'ka problem, që janë të shumë, që këto duhet të ashtu, nuk e dita si e kam tenë që nuk ka që partia demokratike, nuk ka drejtu, se dihën se kuj qonë dhe që rrugë, nuk e di se kuj qonë që rrugë, duhet të kjetë e qikë për këto pensionet dhe do ngrijen, gjova indeksim pra. Nga një tetori do të ketë indeksim, se sa ende, nuk e dim, po atë që mua më thonë, fakisisht, dhe është nuk do tjetë një përshindje e madhe shumë. Vartë inflacionin për logaritin që... 150.000 lek një grua dhije aty, atë me 10, sikur tjetë po tjetë 10%. Sikur me 10, po edhe herë fundit ka qënë 8, tjetë 10 do tjetë mirë, po... Po,
kur të vëdi dhe jetë përgjit. Qa të bejtë, qa të sojtë dhe su përgjit. Unë jam i mendimit, këta të strënë dhe bëjmë, që ti që edhe linditën, më bjerë Spiropalin, më bjerë Fatmir Gjafën, ti që tjetërin, bjerë tjetërin, për ku të gjemi në këta kemi? Dekord. Mirë. Më janë më të mirë dhe që ka berë për të berë, për duhet bëjmë meri. Okej, mirë, zotëri. Faleminderit. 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 Edhe unë juroj ditë të mbarë, shëndetet çdo të mirë patjetër. Marrim tjetër opinion, po i hedhim një sy në mënyrën si është votuar në sondazh.tv. Shumë shkurtimisht shohim që do të thotë në një farë mënyrë bëjmë pjesë programit edhe ata që për temën e ditës japin mendimin e tyre, por nëpërmjet votës. Pra Partia Demokratike gris mesazhin e presidentit Begaj për sesionin e ri parlamentar në mënyrë demonstrative, pra besoj se pak a shumë kuptohet që do të thotë një qëndrim i kësaj forci politike apo i opozitës. Ne pyesim si e vlersonin në gati 500 vota, 481 vota, 20.4% atyre që kanë votuar e vlersojnë si të drejtë, 73.2% e vlersojnë si të gabuar dhe 6.4% kanë zgjedhur alternativën nuk e di. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje Andi. Uroj një ditë të mbarë. Përshëndetje. E di çfarë kam parë këto ditë shumë shkurtimisht dhe më është bërë qefi. Besoj për një qytet si Gramshi, megjithëse unë aty vetëm një herë kam qenë, thjesht kam kaluar pak, po keni një ekip futbolli vajzash. Edhe më duk shumë risi edhe gjë e mirë, domethënë. Gramshi nuk është mbajtur shumë për futboll, por po zhvillon një ekip futbolli edhe vajzash për një qytet vogël që është Gramshi, më është dukur shumë pozitive. E kam parë dhe thash kur telefononit do ta diskutonim. Shumë mirë bërë dhe unë e kam ndjekur edhe më bëtë qefi shumë që fillojnë gjerat dhe aktivizojnë edhe femrat. Pa tjetër, absolutisht, pa tjetër. Pasa da zhvizë e këtëti se një qyteti qetë si Gramshi, po, dakor. Me burrat të nderuar, e gratë të nderuar, detyrimisht do na shenim të mira. Oke, shumë. Gruaja femrë është fuqia madhe, ju e dini, kështu që... Por që madhe pune, jam bërë dhe gratë. Më thuaj. Tani, se përket sezonit të ri parlamentar, që pa dhe në temë ti para të rega dhe ditë që të apresim me unë, për me një ti nuk ishë asë gjese pëse nuk ishin në ndryshor njërëzit, pa do koka janë, i këmë bënja i muaj qefa ndej, tani do që anë alë të salë, sa lek prishëm, sa s'prishëm, dhe të ngrejmë prap rogat se do qënë vendat do parat, edhe për pomën dhe nuk me ndojnë. Këte e kam, jam mëse sigurët. Po? Përse përket asaj temës prap të djeshtë dhe gjithë në bazë zotrinë dhe të mesajin, që ka, nuk më që ditë fare këpun, sepse jo vetë mua, për edhe shumisën e popë shqiptarë, sepse atë të tilë njërës, që a i grupë që përbën Partia Demokratike, ne i njofim mirë, i njofim me fëmijët e vegjël. Ta presim nga tane, a i dojë i shkatroj prishin në Shqiprin të tërë, që ishte një vendi modernizuar në ozina, fabrika, të mja nuk të vëzdoj gjë. Nuk i më ngonë dhe poplit. I më ngonë dhe pak vetëm në, që më përëm, në ngritje e rogve, po ama s'ki dhe shmime dhe i. Spitalet dhe i. Këta i shkatroj një dojë gjë, në. Edhe këta gjithmon, ati e mbaj menjen. Do të vrasin në, këtë më ka menjen, të që për para poplit e vendi. E do të ashor sterë, si që bëri. Kështu që tërë të ketë, jo a i koj tëra i grupi atyre, nuk përgjë atyra. Nuk e qëndje madhe, ne bëjnë si duan për din këta, me gazmen bardhin, e me sa liberishën, të përgjë me sa vje që ati e patik turpi, nuk vinë në pushteta të arrojnë, ore, të kam të nërë tjetë të rë, të rojnë e diram, se përse paska lidu me fatë. Tani, kështë e mishka të bogët për të indeksimet e personave. Në thuj. Qiko, andi. Ky, për mendimin tim, njëti i gjeli goja turizm. Unë jam i majnë, vetë dhe ato bindi e kam, por ama, turizm. Kasola, ne në përmallet, në përshatrat, asin gja. Ora, poplë, që të përpiton? Indeksim, 10.000 lek. Oja, 15.000. Në njën smimet, nga 14.000 lek, kile mishit, do venjë 16.000, 18.000. Ora, pensionisti poplë, një gjelet gjenë gjepta, po jo, si që gjelet ati që bëri rogun, 5 milion për vete. Tu që bënë e rama. Tani, korumi, në tije, java Turku se liberisha. Se shpendohet e dinama e si të edhe 500 forca punë atje që u shenë i fmit atje dhe
talet ai bodja dhe mori miljardat i meve, i ftak në rrugë. Në të bërë turizmi, turizmi. Ja, kuptoj. Ka shumë përthejnë andi me këta, ka shumë përthejnë për do të lekohet. Faleminderit. Faleminderit të përshëndes. Pa tjetër, me kënaqësi mirë pritur në program, të gjithë janë të mirë pritur. Për këto momente, shkurtimisht në duhet të kalojmë në pak publicitet, por me të vërtetë shkurtimisht rikthehemi njëherë me hapësirën e fleshit informativ dhe sërish me programin Shtypi i ditës dhe ju. Deri në orën 9 jemi me këtë program në mëngjes mbas rrezit dielli dhe programacioni, por ritakohemi pas pak. Nisim komunikimin së bashku në këto momente, sakt e vijojmë. Por duke parë edhe temën e ditës dhe mënyrën se si zhvotohen sondazhet, do përpara se të marrim komunikimin e radhës në studio. Dje në nisjet sesionit të ri parlamentar, Partia Demokratike ka zëmën barë, në fakt, e kemi parë, ka grisur në mënyrë demonstrative mesazhin e Presidentit të Republikës për sesionin parlamentar në pjesën si e vlerësoni në 580 vota, pra gati 600 vota që ndërin këto mende në sondazh, 21.2% natyrisht kanë votuar e vlerësojnë si drejt, thonë që Gazmend Bardhi bëri mirë, 73.3% e vlerësojnë si të gabuar dhe 5.5% kanë zgjedhur alternativë, nuk e di. Mirë mëngjes, ju urdhëroni, vjojmë tjetër komunikim në studio. Mirëmëngjes, Andi. Përshëndetje, zonë, mirë mëngjesi. Ula Salivi filloj Gazmend Bardhi me. Urdo? Ula Salivi me filloj Gazmend Bardhi që unë i ri, i në asil gjotë keke se ka. Po? Vetëm se tha të drejtën. Qa do bëhet me këtë Shqipëri, këshu Andi, qa do bëhet këshu me këtë Shqipëri? Me pensionet asë diskutohet fare, që të shtoj nëj leka i fare, 100.000 lek, da që hajt, da që lek, da që zonjë, do të ketë, atë që në diskutohem shumë edhe ditë në djeshme, do të ketë indeksim nga një tetori. E djove kurse e ti 5.000 ose 10.000 lek, që në bërë? Jo, mos e merë, në varsi dhe të pensionet, jo, në folja për një mesatare. Ne nuk e dimë eksaktësisht përqindjen që do të indeksohen e tjerë. Që të bëjë si me 115.000. Dakord, pa tjetër. Jo, e një Roma nuk po qeverismo Shqiprinë. As do të adi për spitalet, as do të adi qarë bëhet. Nuk a i punon i hem 4 vjetë që të marri zjedhjet e ne bën turne për vete, se qarë bëhet Shqipria nuk e di. A i thot vinë... Turistat, që fitimi kemi ne nga turistat? Po ka fitim, ka. Që fitimi ka popli nga turistat? Ok, dakord, po fitimi nga turistat, pa tjetër që ka. Ka fitimi popli nga turistat, unë dua pun të më punoj fëmija, të më mërë fëmija me pun, mos më rri shpi, se ka fëmi për të rritur. Qarë do boj fëmija sot pa pune, pa gjo, me të rrugve, pa letra, pa gjo, kush për i pranon ata atje, ata që ikën bon, letra bon. Këta që i kini me rrinë rrugve, rrinë qepas, punojnë punëzeza, shumë kej, Shqipëria është shumë kej. A i të menoj, a i duhet të dërzot, duhet të të loj venin një tjetëri, që të ketë shpirt njëzore për popullin. Jo më të vrashti menin asë për i janë, se qarë bëhët, se qarë onë spitalet, kjesh spital, analizat 20.000 lek privat. Pse ti në që privat analizat ti? Qo ishte të rati? Nuk e lek ti të qërë stetit? Enver Hoxha kishte në gjdo shtet, në gjdo kjutet, në gjdo fshat, analiza Gjaku, mami, doktor Resha, mirë se kishte kjetë e veta, po këto i kishte. Jo të kishti privat 20.000 lek analiza Gjaku, që unë jem smur, du të bëj muj për muj. Muj për muj, du të bëj analiza Gjaku, 20.000 lek privat. E pa përbalushme, në vështirë, asë shkollë, asë gjotë. Vojta bona e analitë i bëbora, përthyrje për gjora, ishte i aty, i quniri, asë nuk mërë të vesh fare, me i da u me hekri aty, ki bona unë analizat gjora përthyrje, asë fletër dha, asë i gjotë dha. Shumë keqë. Njërë zëjmë, një guptoj. Falendroj për telefonatën, jë gjova me vëmëndje, më themi, jo t'jesht mendimet, por edhe shqetsime tuaj që i kishë dhe të prekshme, paka shumë nga jo se edhe qëfar ju kështë ndodhur. Mirë mëngjesi. Përshëndetje. Mirë mëngjesi, zonjë, ju të gjemë e vëmëndje, mirë se vini në program, kënejsi. Përsa i përket temës sot, po? Dhe ka grisur kretari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike mesazhin e presidentit, është shumë gabim. Ne jemi mësuar, shqiptarët, dhe mos, kër jemi në për opozita, të bëjmë të kundër të në vënd që të bëjmë atë që duhet, në vënd që të bëjmë bashkimin, në vënd që të bëjmë të mirën për Shqiprinë,
ne bëjmë brapa. Gjithsesi populli shikon dhe vendos kur vetëm kupin e votimit. Për sa i përket kësaj zonjës që foli para, që djali i saj nuk gjen punë, në qoftë se kërkon dhe do të punosh, kapitalizmi ka mundësi që ti të punosh. Të vishtu më sarandë, kërkojnë punë, punonjës dhe nuk gjenë. Të vesh në durës, kërkojnë punonjës dhe nuk gjenë. Të vesh në të gjitha vëndet e Shqipërisë, ka punë plotë. A i që do të punoj e gjenë punë. A i që do të punoj, i thot mamas, për të ngrën pension nga mamas, ku të veto mamas, kam ku të punoj. Prandaj, kapitalizmi është... Ja, kapitalizmi është... Ndryshën shpi nuk të flet me rinë. Kapitalizmi është i vështirë, tire. Po, dhe të aposh vetë. Po, problemi është... Po, prandaj nga që është e vështirë, pranua. Jo, ju kuptoj, zonjë, shkon ndoshta punë edhe ka, sepse dhe në bisedat përditshme, disa lloje kategori biznesesh edhe thonë që duan punëtore, tire. Por është dhe pjesa tjetër në pas pagat, kushtet, situatat. Më është pa komplekse, nuk është... Edhe këtë që është e ka që thjeshtë, nëse a jeton në Tiranë, s'mund punoj gjithmonë në Sarandë, ka familjen këtu, mbaroj sezoni, në është pak me gjerë se ka është diskutimi. është pak e vështinë në ato qytete që s'ka, nëse edhe nuk ka plazhe dhe nuk ka turizm, vërtet ashtu është, po në Tiranë, t'jeshtë në Tiranë e mosëm, t'jeshtë punë nuk e ditë, të gjithë. Gjithë e si falemi. Faleminderit për telefonatën, për shëndetje, urdhëroni. Urdhëroni, mirëmëngjesi. Ullini pak zërin televizorit, ju lutem. Mirëmëngjesi, Andi, një ditë mbare, kudo suksese. Faleminderit, edhe unë i përshëndes, ditë mbare, ju uroj, më thuaj. Gjithashtu. Përsa i përket temës, Shqipëria atje vogël, Shtoburri dhe ot ka punë dhe për Kinën dhe për Rusinë, për të gjitha se është një vend i bukur. Por në krye, kjo ka 80 vjetë që shkapu nga kriminelet, nga kriminelet që dhe nuk lanë pyje pa djegurë, dhe këta e janë kriminel me emrin deputet. Nuk janë të zgjedhur nga populli, po bëjnë dhe ligje që në 100 deputet do të zgjedhë Sali Berisha me Edi Ramën. Merre me mënë se deri ku ka arritur kombi shqiptar. Nuk e shohën këta, sy plasur, që Shqiprinë ka katarnisur më keq në ato vëndet e Afrikës, kur pëmbyte Shqiptarët në gushticën e Lamashit, dhe kur Shqiptarët zënë vëndin e parë në botë për emigracion, zënë vëndin e parë në botë për vdekje dhe nuk kam lindje, po ta shosh, si pas televizorit tuaj, 2 milion e gjusëm Shqiptarë, në këta rrëftet që mi, 700 e camin, si që i vënë juve, pensionist, pa bjeri i lapsi, do me thëmë brënda 10 vjetës në eliminojme si kompë. A ka mëndje kjo Edi Rama bashkë me Berishën, që nuk e lishojnë këtë kompë, si ku Shqipria pas ka tre bura, Ilir Metën, Sali Berishën dhe të tjertë janë kotë. Më jep një nga këta mua me titull shkencorë, më këta zilë shkruajnë emrin e tyre, më këta janë të vëna u të bëja Jugoslave o burri dheu. Po të hapësh, dosja Ilir Metën asosjeti, dosja e këti të gjatit që është tani bashkë me babajin e ti që ka vrasë shkrimtarët, e të tjera, nuk kanë turpje kombi shqiptare më i pari në botë. Dhe dije të që dhe ufot kanë ardhur këtu Shqipëri për e të parë, raca i lirë e pelazgje me radhë që ti zbërthejmë, dhe këta nuk e dinë, se këta nuk kanë gjak shqiptarje, këta janë të kryqizuar, nuk e dinë, dhe këta prodhojnë vetëm refugjat, emigracion ekonomik, politik, këta hapën vetëm kampe me refugjat afgan, me refugjat pakistanez, dhe kjo është dhe burgje, Po të shosh Doli Beleri, më falë një sekundë, Doli Beleri, ore ka kri më të maset, zjerësh Beleri ta ka një dosh për kretar bashkije, një njeri që bramë peshkë pia të fatë mirë shëvë, e do gjithë të qatë e gjashtës, atë gjergjë si e kam bjemri një elektricist që i shketi e o futë të kone nësesh e do gjithë për së gjalli. Ti ka mundësi tani, pëse sa burgje ti tani të nëzjerësh njerëzit e pafajshë ma ty që janë me najzet vjetë, Ti që pasë atë vrasje në ati zhjiliftarit e më vjen keqë, të dosje të hapura, vetë polici, që ata polici ka më në këta zdin të hapën e të mëllëm kalashin, dhe e brana mbrapa dhe u grina atje në Shkodër, i zetri, si pas televizioneve tuaja, dhe janë reale ato, që ata gazetarë të japën janë reale. Ore, nuk e shonë këta që kombi shtiptarë, grati veshën në gjeza, a kanë sy në balaj Sali Berisha bashkë me Edi Ramën, Ore t'ja dorëzojnë këtë shtetë rinisë, moshës tuaj e të shpëtoj Shqipëria në këto kthetra fasiste. Hajtë ja kalosh mire, miru papshë. Faleminderit për telefonatën, ju t'gjova me gjithë letemi, qofta të iritimin e brëndshëm në nërën e të shprejurit.
të opinionit tuaj. Mirë mëngjes. Përshëndetje. Ulini pak zërin e televizorit. Ulini pak zërin e televizorit, ju lutem, ju besoj i dini rregullat e kemi edhe kohën. E una vale. Ju dëgjoj me vëmendje, më thuaj. Dikën si çat kapa në telefon. Okej, nuk di nga ta filloj. Po filloj nga parlamenti. Ne që ka temën atje. Kjo varet nga kultura dhe nga si të them, nga bia, kultura dhe shumë gjëra tjera që të grisësh Mirë, shiko, ai është edhe një mesazh. Grisja e mesazhit është një mesazh. Besoj e kupton. Pra grisja e mesazhit është një mesazh. Okej. Ai është presidenti i Republikës, unë e dua apo s'e dua, unë do respektoj se është presidenti i Republikës. Megjithëse nuk e ka zgjedhur populli, e kupton, e ka zgjedhur parlamenti. Po. Do të thashë do të thoshë një gjë tjetër. Po. Për parlamentin, janë 140 deputetë. Okej. Dhe këta deputet tani zgjedhën në bazë të zonës elektorale. Nuk e di sa mbulon një deputet, po në Shqipëri sot si pas sensusit që u bë, janë 2.400.000, okay? Dhe prap janë 120 deputet. Së në jetë asë njeri atje nga deputet që të thot që zotrinjë, një jemi shumë tu, se marin roga, marin benefisa, marin shumë gjera, e kupton? Edhe kam bërë, kam diku disa seansa parlamentare atje, të bëtë me pamqim, atje nuk binde marin roga. Ai është në punë zotëri, si që punojnë të gjithë, unë jam pensionist. E kupton dhe deputeti është në punë, pa tjetër. Parlamenti Shqiptarë është punë, më thotë, është punë, vetëm me pamqim ku putën atje, sala duhet të jetë plotë transakcion parlamentare. Pastaj, ato të tjera nuk janë overtime, nuk janë jashtë orarit, të mbledhen ato, sa ata nuk mbledhen ditë për ditë. Megjithatë, këto punë ti shikojnë ekonomistë që kanë. Dëgjova një ekonomist në online këtu që fliste për pensionet, unë jam pensionist. Po. Kam punuar në Azotik, kam qenë senator me patentë atje dhe më doni pensionin 94.000. E kupton? Jo është ligji para 93-shit janë kur. Punë e tyre. E kupton? Dhe ishin tre uzina të mëdha kimike në vendin tonë, ishte Sota, ishte Laçka dhe Azotiku Fieqi, kishte 1050 punëtorë. E kupton? Dhe nuk u mor fare koeficienti i vështirësisë atje. Unë si salator në kohën e monizmit, ishte profesion i vështirë dhe më takonte që punoj 18 vjet, 9 muaj dhe dilja në moshën 55 vjeç. Plus unë punova në Azotik, jam futur në për kolona, jam futur në për rezervuare atje me amonjak, me pamësi se ata i mbyllën, se filluan bizneset, u mbyllën që në të dyshë në kuku, e pashë unë bashkëpesën dhe mora rrugën e emigracionet, e kupton? Tani këta, i prishin ato, okej, bëm demolimin e Azotikut. Të bet një investikim, kush i mori tonelata hekura. U prishin o biqin që i kishte tonot, qatëm të teknologjit fundit ishin tonu me prezision të lartë. Kishte tranja, kishte kalandre. Ne kemë bërë, neve kemë bërë fabrikën e sheqerit në Maliqë. U bënë Azotika, jo e kuptonë. Në ata inxhinjera ishin me të shkolluar, ishin njëpin teknologjinë e metale, njëpin të gjitha. Ishin funksionit. Ta shti, do të temë këta. Po, për të mbilur, të lutë. Këta nuk zbatojnë ligje si që da gjithë botën. Do të thosha për pensionin. Të bëjnë pensionin minimal dhe të avanin e pensionit maksimal. E kupton? Sa minimal e sa maksimal e po... Dishka të gjithë. Po duhet të përcaktoj parlamenti ose Ministria Finansave dhe Ekonomisë, e kupton? Tani do të thosh edhe diçka tjetër. Që të mbledhin lekët e pensionit këta, duhet të paguajnë punëtorët me çek, njërë në dy javë me çek, që i ka të gjitha sa taksa paguhen, sa shkojnë kontribute se 50 me 50 është e në gjithë botën. 50 i paguan punëtorit, 50 i paguan kompania. Mëllere, këto përdorimi i kartave është mafje, zotri, se unë nuk duhet të shikojnë. Të manin, kompani të manin qeqet në bank, të ti marin qeqet në bank, dhe punëtori paguat njën 15 dhe shikon, sa kompitur ka. Faleminderit, të lutem. Dhe do shkoj edhe një gjithë tjetë, të lutem. Po ha, po e gjoj, po... Një minut, lutem. Përta i përta banka e Shqipëris, banka e Shqipëris duhet në pika, që mos paguat me kesh të tenoterët e avokatët e gjithë, mos paguat me kesh, paguat me qekë. Unë të vete atje sa bën 100.000 lek të vjetra.
Unë vetët atje të japë 100 milek të mërë qekun e të japë avokatit ose noterit. Po këtu është bërë, nuk e di qatë temë, nuk e di nga ta njësë. Okay. Ishte mirë që unë se kur tishat me meni një intervjist të tishat për shumë e shumë shumë gjatë atje. Dekor. E ti që të kërko, falemderi që më dëgjohë. Falemderi të unë ju dëgjova e datë intervjistën e datë mendimin tua jo për një për disa qështje dhe imi priturin një program. Urdëroni për shëndetje. Alo. Mirë mëngjesi. Ulini pak zërën mirë televizorit, ju lutëm. Për shëndetje. Pa, një vend, pa, për shëndetje. Unë kam tërë gjerë. Po, pa tjetër, pa tjetër. Shparit, e di përgjigjën të ujë, por në dhe të ashtarit. Aj Nikola, që fletë ditë për ditë, që unë fletë shumë rralë, më shvesanë shumë, shumë rralë, aj është abonuë gjatë jo, aj është tipik islamofobë. Aj nuk ka problem fare. Jo, të lutem, nuk të përgjigjet dot, okay, asun s'do të them e para, e dyta. Lutem, më lën, mua mos më ndërhyn fare. Pra e dyta. Pra, po s'ke nevojë më ndërhyj se nuk flas gjithë vetë. Të lutem, se s'mund të ofendosh tjerët. Po të përgjigjem unë në vend të tij, se edhe unë moderoj programin. E dyta, e dëgjon të parë, dakor. Nuk thash mos thuaj gjë. Pa problem fare Shqipërinë. As Berishën. Ai ka problem tjetër gjatë, të nënë tekstum. Dy, për me në dhe artikulohet komunizmi. Unë që kam problem se për me në komunizmi e tjere tjere. Po më më banë për shtypje, shumë për shtypje njëherit. Për me në komunizmi dhe njëherit e mbrohet Sali Berisha. Sali Berisha, 26 vjetë komunizm. 13 vjetë sekretarë organizatës bazë të spitaleve Tiranës. I kandidum për kandidat bërës politike. Ka ma komunit, dhe nuk ju më dhjetë unë talë të gjashtin për arsy se ka dvjerën serbe dhe me hije. Pra nej, zanët tjela, ma mërë në nëqirë, nuk ka interes për publikun të të një gjoj. Po, e treta? Absolut, dhe e treta është, ju trajtoni shumë zanët të parlamentin. Do të ishte shumë e mirë, ju si media, të insistoni, të shkruni dhe të abani program të ditës, kufizimin e mandateve, sepse kufizimi i mandateve, partijake, kërmishtërore, pse jo adhe të dëbëdetve, do të menjenon të shumë, shumë artifica, shumë zana nga bunë, pra do të i eliminonte. Por, pa mandat, pra me mandatet përhershme, sigurisht që ata kërkojnë me va të tyne, pronë të tyne, karigen kërmishtërore, karigen e kryetarit të partijës, edhe pse jo edhe mandatin e deputetit. Pra në i këta të zjana, ju kuptoj. Pa mërmen, si do mos kytë kofizimin e mandatëve, ju duhet të tajtoni, që se mërket keni interes për masët të lutëm shumë. Ske nevoj me ba, ske nevoj me ba, me kryshën. Ju të gjova, pra, se kuptoj që patë. Ti është moderator me një gjova zja tjetër. Po të gjova, ke më, me gjova. Pra, ta zjarën, dhe. Ok, ke. Faleminderit. Shëndetë çdo të mirë ju uroj edhe unë, po është në çështje fakt interesante edhe rëndësishme dhe kufizim mandateve. Kjo ndiskutohet e kanë shtetet e bashkuara të Amerikës, pra dikush që unë shumë së dy mandate. Edhe president, do shta më pas, nuk e di, mund, nuk rikthehet, nëse bën dy mandate edhe nuk rikthehet, se është rasti Trump, po e një mandat bëri dhe humbi kur rikandidoi. Ka pasur një propozim, mos gaboj se, okej, do thoni pse për mundet, po ka pasur një propozim nga Lulzim Basha, edhe kur ishte kryetari i Partisë Demokratike, që të kufizojnë dy mandate, ai i kryeministrit. Përshëndetje. Pra që një person mos e kryeministri më shumë se dy mandate, sepse forca politike që ai përfaqëson edhe mund të fitojë zgjedhjet. Po, ju dëgjoj. Këtu në Shqipëri, në Shqipëri, një gjë, ne kemi ardhë nga një diktaturë të mërshme që nuk e ka pas asë vëndet e lindjes. Pasaj ne nuk përtaktojmë lojnë e armiku, se ne Shqiptari ka vra Shqiptari në tumë, këpëto drejtë të shqia. Dhe ne për shumë ne drejtojmë jala nga mbetjet e armikve të kombi Shqiptarë, këtë janë beturinat e Serbisë, Grekisë dhe Turkisë, i kemi jala në pushtetë të dhe vazhdojnë punën kundra interesave kombëtare, ne përshofim se si po veprojnë këta. Prandaj këtu jo më tepër se një mandat, nuk duhet lejoheshin të shishin punën e tyre, bile këtu duhet ndrohen edhe më shpesh në fakt. Që të dalin ata njerëz të denj, të dalin ata njerëz që kanë gjak shqiptarit dhe duan Shqipërinë, jo këta njerëz që shkatrojnë Shqipërinë, se kanë 34 vjet që shkatrojnë vetëm Shqipërinë. Mos flasim që nga 44,
Por këto njerë kam punu të ashtë, sidomos kam punu me goditjet përqendruar vetëm për të shkatru këtër kombë. Dhe këtu është një të meri vërtet. Kanë ndërtu ca institucione që po tem pa frikë që janë këtu të institucione në fabrika krimi. Vetëm prodhojnë krim 24 orë. I krijojnë probleme qytetarëve të gjithëve. I grabisin prona, i shkatrojnë bizneset, i shkatrojnë shtëpijat, i marrin oborët. Vetëm këtë punë bëjnë këto. Nuk e ka bërë asnjëherë mik kombi shqiptar këtë që po i bëjnë kombi shqiptar këto. Këto kisha, faleminderit. Faleminderit, faleminderit. Ju përshëndes për telefonatën. Ju dëgjova me vëmendje patjetër. Vionet votojnë në sondazh.tv kush ka dëshirë të jap mendimin nëpërmjet votës. Ata të tjerë që duan të bëjnë pjesë e programit dhe të shprehin mendimin e tyre në studio, pra telefonojnë në numrin që ne kemi në ekran. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes Andi, mi se erdhe. Mirëmëngjes zonjë, po themi mirë se ju gjeta ose edhe mirë se erdhët ju në program. Ju dëgjoj. Ju dëgjoj me vëmendje. Si kalove me pushime ju dhe familja juaj? Faleminderit në përgjithësi mirë. Më thuaj, më thuaj. Jo, do të një gjë, po të lutem mos ma mbyll. Jo, pa etiketime, po ofendime, të lutem. Jo, Andi, të lutem, më dëgjoj që mos ma mbyll. Janë ca media që nxjerrin atë Fredi Belerin, një cop gomar. Jo. Okej. Për telefonatën, faleminderit. Emi pritur në program, jo me këtë gjuhë dhe këtë fjalor. Përshëndetje. Alo. Mirëmëngjesi. Alo. Mirëmëngjes, trëndafil me vetë. Nga ke humur, sa në ke munguar? Nuk kam humur, këtu kam qenë. Ka 6 muaj, 7 muaj, nuk u kap do të nuk të len plejt. Do fillojmë nga fabrika sheqerit. Po? Ja, do fillojmë plejt nga fabrika sheqerit, dalin ke Nikola, rapa dupa, përfundojmë ne me zi ju kapim. Jo të gjoj dhe mbi gjitha këzoj që e mirë, se nga zëri më duke është energjike si gjithmonë, gëzoj që e mirë. Bo, tjevi dhe për ju që jeni mirë, e kine të le përusha mirë. Faleminderit, më thuaj. Dhe gjotane. Po. O, popull shqiptar, ne bëjmë rapë dapa bla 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 kotë. Bëjmë bla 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 kotë. Por ne nuk kujdeset njëri, orë birë, se jam 70 vjeqe. Nuk kujdeset njëri. Unë marë shumë pak pensionë, Po ka 6 muaj mërë pensioni, për kur të njësën 5.000 lek, po që duon 5.000 lek dhe ti maj? Që duon? Ti e marë ti a japi gruz veta, në i titria, ti maj për brek për veta, dhe ti maj për që dhe? Ne nuk i duon. Që talët a i me popullin? Po e dira ma, si rriturit sa së zhvon, se po ungritëm ne, do të shfado si më randë fare, se ne e mërzit kaj shumë jemi mërzit. Ne me shpresë me zi po presim një tetorin më qëmë. Qa? Indeksin, fatkesisht jo i madhë. Pakton kështu janë situatën nga diskutime, do më thënë një përshindje jo i madhë, indeksimi. Okej, dhe i bonusi. Qa bonusi thua, qa thua. Unë për vete, po të seme ndërgjegje, unë marë 93.000 lek pensionë. Humër vitet e punës, u dojgje në banë, që sonë ato, edhe im shoj që ka punu gjithë jetë me ndërtime me gjera, 93.000 lek. Ku? Sa do më rritët pensioni mu? Sa? Do më vete 5.000 lek? Sa do bojën me ato lek? Unë vajta sot ke pagova dritat, Andi, 54.700 lek vetëm drita. 5.470. Drita ujë, drita ujë, 54.700 lek, drita ujë, se ne pagujmë një tarifë për një qezën që këmi pastun mes palatëve të lagjës, ajo ishtë me qunin tim 20 vjetë, e pagujmë neve nga 8.000 lek mujë për mujë, nuk e kuptoj që bëhet, o ju rast pikat, o edi, o të sëmë si rriturit, se do të qfadosim, o do vritën i ju, o do vritën i ne. Atë salina, manë e më më ndirë një matë në drejtare të manë. Po më mirë vdekë se gjallë, jemi frurë kej fare. Jo, që është kjo thirje për luftë, o ju, o ne, dhe jo thjesht e këluftë, po dherin në që... Atje ka shku, ka shku në fund fare. Nuk mere 2400 lek i kile makarone.
Nuk merë 2400 lek i pako makarone, po s'kam të gjenjë. Ka edhe makarone që, a, që janë, po 2000 lek, minimali është 2000 lek njërë. Po dhe 2000 lek për pensionit i shumë është. Po pa tjetër, sepse një pako 500 gram është, kështë një kilogram, se që thoni, minimumi 2000 lek dhjetër. Shko një tali e këtë 8 cent i pako makarone të mira. Në qërë. Fëmit i kam ande i po fëmit punon për vetë, për fëmit e vetë, unë nuk i kërkoj do të lek ale majve. Po i latët që marron me diabete, me tensione, me zemre, kush? Kush mi fagun? Kush mi fagun? 500 lek një fash diabeti. Një fish diabeti ish 500 lek. Qa bëna i moj? Sretë trurit e i? O për të shtikim në i të marrë kur me semelet e që shala zotit e gjohë. Mirë. Të gjova. Të gjova, jo me malkime. Të lutëm për këtë do. Jo, për këtë do. Të lutëm. Se i futi nga i 5 milion që depotetve i, e ne në la... E pra, tani nuk e di, s'dua ta zgjas më shumë, nuk di, po vin zgjedhjet se cili mund bëj dhe një reflektim, një logjik, nuk di nëse zgjedhjet mund të zgjidhin gjitha këto problematika, por që mund të jetë një mënyrë. Unë kam dashur shumë atë, son socialiste kam lindë, socialiste do vdese, kam babam të shmorë në muzeum, po jo këshu. Jo këshu, skandali pa par. Okej. A i dheshet kostumin, a i dheshet i palatetet barda dhe i këtë bëjt shikoj fidxana nejnë për botë. Okej. A pika që si bje. Mirë, jo, të lutëm. A i dhe të mërë tja të gjithë. Mirë, faleminderit. E zantë gribe, e zantë linje majmunit. Edhe vetë po qesh. Jam mërzit shumë edhe. Unë për të fëj fatë. Okej, edhe unë për të fëj. Faleminderit. Faleminderit për telefonatën. Për te asaj, non edhe batutave, edhe mërzis që zonja edhe në njërë që... Lije majmunit, lije majmunit i zamë. Okej, mirë, u përshëndetëm. Shëndetë. Faleminderit për telefonatën, shumë shkurtimisht, me që... Jo, sërish me zonjën. Faleminderit që të marrë në 2 minuta në tjetër komunikim. Përshëndetje. Pak zërën televizorit, ju ludem shkurtimisht, mirë mëngjesi, besoj më dëgjoni. Alo! Mirë mëngjes. Po, zërën televizorit, një minutë e pak kohë, kemi. Më dëgjoni! Ju dëgjoj, po ullin i pak zërën televizorit. Kemi për të komunikuar do të me zëtërinë, më zëgëbëj. Mirë, faleminderit, pëse nuk kemi më kohë për temën e ditës, mund vjonit votoni në sondazh.tv, gjitha dhe që kanë letemi dëshiren të japin mendimin e tyre. Mbretë në fund, programit shtypi ditës dhe ju, në fleshën informativ pëndishni një zhvillim në fakt, ku një makinë e ushtrisë është përplasur me një autobotë, janë plagosur 6 efektit forceve të armatose, cilët vinin nga vau idejës, në rrethin e mirëditës për të marrë pjesë edhe për shuarën e flagëve të zjarrit, janë jashtë rrezikut për jetën fatmirësisht, dhe në shqiptare.com mund gjeni me detaje, pra edhe këtë ngjarje të regjistruar besoj në orët e para të mëngjesit sotëm. Më rritëm fund programit shtypi ditës dhe përmëngjesin e kësaj të marrë, dhe në pak publicitet, më njerë, vjonë me Rezet Dielli, ju uroj shikim të këndshëm, miro dhe kofshim së bashku.